pushoni një çast nga aktivitetet e shumta dhe dëgjoni një koment për jetën nga doktor Harold Sala. Njerëzit me shenjë plagësh janë të mrekullueshëm. Le të lexojmë nga letra e parë e Pietrit, kapitulli 2, vargu 24. Ai veti barti mëkatet tona në trupin e tij mbi drurin e kryqit, që ne, të vdekur për mëkate, të rrojmë për drejtësi, dhe me vurratat e tij ju u shëruat. Charles Cook ka shkruar një bisedë e cila supozohet të ndodhë mes një njeriu dhe Perëndisë, e ajo çfarë ai thot shpreh ndjesitë e shumë njerëzve sot. Biseda shkon kështu: Kam parë disa filma kohët e fundit, Perëndi, si për shembull Romeo dhe Julieta. Dashuria e të rinjve, të paktën në këto filma, është e mrekullueshme. Është kaq e thjeshtë, kaq e plot, kaq e pakomplikuar. Ata duken natyral, shumë të lirë në atë çfarë ndjej. Unë do të doja që të isha ashtu, Perëndi, por nuk mundem. Jam i lënduar, Perëndi. Unë kam besuar se jam tradhtuar disa herë. Unë kam dashur dhe nuk kam marrë asgjë në këmbim. Unë jam përpjekur shumë që të kujdesem për dikë dhe kam dështuar shumë herë. Unë kam darë sekretet e mia dhe kam dëgjuar njerëzit teksa ja përshpërisin ato të tjerëve. Unë kam kërkuar për falje dhe nuk kam marrë përgjigje. Unë jam sjell ngrot, por jam ndeshur me një shpatull të ftohtë. Kam kaluar nëpër të tilla gjëra, Perëndi. Kam rënë për tokë, jam gjunjëzuar, kam qenë i dërmuar. Më shiko, Zot, jam i gjithë i mbuluar me shenjë plagësh. Dhe pastaj Zoti i flet: Ndoshta nuk e kuptuar mjaftueshëm. Ndoshta nuk e ke mësuar se jeta njerëzore është kështu. Të gjithë shenjtorët kanë shenja plagësh. Dashuria e të rinjve nuk është forma më e lartë e dashurisë njerëzore. Dashuria më e mrekullueshme vjen prej njerëzve që kanë shenja plagësh. Unë e di që shumë njerëz ndalojnë së dashuri për të mos u lënduar më. Por ata njerëz që fillojnë sërish nga e para, që vazhdojnë pavarësisht se çfarë ka ndodhur, që i lënë sërish mundësi vetes që të lëndohen sërish, këta njerëz janë të aftë që të duan në një mënyrë më të thellë. Arrin të kuptojnë më shumë të tjerët, duan në mënyrë më të plot. Njeriu i mendon fjalët e Zotit dhe i përgjigjet. Besoj se e di çfarë do të thuash, Perëndi. Unë kam takuar njerëz të tillë dhe vetëm fakti që i njoh më jep kuraj. Njerëzit e mrekullueshëm janë ata që janë të aftë që të duan, pavarësisht shenjave të plagëve që kanë marrë. Më pëlqejnë njerëzit që kanë shenja plagësh, Perëndi. Ata janë të mrekullueshëm. Charles Cook pasqyron problemin me cilin përballen shumë njerëz sot. Si mund të duash kur dashuria jote është refuzuar? Si mund të arrish të kesh besim të këtë tjerët kur besimi yt është tradhtuar? Si mund të falësh kur përpjekja jote për të sjellë shërim në një marrëdhënie është refuzuar? A ndihesh më shumë i hidhëruar dhe bosh sepse kërkesa jote për falje dhe restaurim është refuzuar? Apo je gati që të jesh i dashur, falës dhe të kërkosh që të krijosh marrëdhënie me të tjerët? Patjetër, që disa njerëz të lënduar kanë edhe frikë, kështu që hezitojnë dhe mbyllen në guaskën e tyre. Duket se mjafton që të digjesh një herë për të qëndruar larg gjërave që mund të të dëmtojnë. Megjithatë, ka njerëz të tjerë që kujtojnë shembullin e Zotit e përpiqen që të krijojnë marrëdhënie me të tjerët dhe me Perëndinë. Ata që shkëpusin urat që lidhin shpirtin e tyre me të tjerët e që fillojnë të ndërtojnë muret vegjël rreth vetes, duke u përpjekur që ta ruajnë veten nga humbja dhe dhëmbja, fillojnë që të vdesin nga pak çdo ditë. Ti mund të jesh lënduar, po ashtu edhe Krishti. Ti mund të kesh dhuruar dashurinë në vend që të marrësh dashuri të kanë përçmuar. Mëso të duash sërish. Ndoshta je përpjekur dhe ke dështuar. Atëherë përpiqu përsëri, sepse të gjithë mund të dorëzohen. Është përmes dështimeve tona që ne mësojmë durimin, e përmes refuzimit ne mësojmë dëmshurinë, e përmes vuajtjes ne bëhemi pjesëmarrës në vuajtjen e Krishtit. Është lulja e shtypur ajo që lëshon më shumë aromë, dhe nëse një trëndafil nuk ka gjemba, nuk është as pak trëndafil. Krishti jo vetëm që na dha një shembull, por i na dha gjithashtu fuqinë dhe forcën për të bërë vullnetin e Zotit. Kujto se ne asnjëherë nuk do të përballemi me një situatë që do të jetë më e vështirë se ajo me cilën Krishti u përball. Ndaj njësoj si apostulli Paul, ne mund të themi: Unë mund të bëj gjithçka me anë të Krishtit që më forcon. Thuhet tek Filipianët kapitulli 4 vargu 13. Pa tjetër që Zoti e di kur ti je lënduar, e unë shpresoj që ti të lejosh dashurinë e ti që gradualisht të mbush boshllëku në zemrën tënde. Sa po dëgjuat doktor Harold Sala në këtë koment për jetën? Për më shumë informacion për këtë program, vizitoni radiovizhtat.net. Do dëshironim shumë të na shkruanit në info@radiovizhtat.net.